Thyrja e protokollit bëhet e qartë sapo udhëheqësit evropian futen në dhomën e takimit, ku shihet se ka vetëm dy karrige të vëna pranë njëra tjetrës. Ndërsa të ftuarit duken të konfuzuar, Zoti Erdogan I bën një gest presidentit të Këshillit Evropian Michel të ulet pranë tij në njërën nga dy karriget, ndërsa I tregon zonjës von der Leyen një divan pak më në distancë. Presidentja e Komisionit Evropian duket se heziton për një moment, por asnjëra palë nuk komenton. Takimi sipas një zëdhënësi të Komisionit Evropian u zhvillua më tej sipas planifikimit. La présidente clairement a été surprise. Presidentja ishte qartazi e habitur, shihet edhe në video, por desha të sqaroj se sado e habitur që ishte, ajo vendosi duke bërë besoj unë zgjedhjen më të mirë, që të përqendrohej tek thelbi dhe jo forma apo protokolli, pasi këtë presin qytetarët evropian prej saj. Nuk më takon mua të interpretoj se çdo të thotë që ju ofrua një ndenjse në vend të një tjetre. Aurait attendu d'elle. Pas takimit dy udhëheqësit evropian thanë se I shfrytëzuan bisedimet për t'ia bërë të qartë Ankaras se çdo hap nga ana e bllokut evropian për të zgjeruar marrëdhëniet me Turqinë do të varet nga masat që merr vetë Turqia për përmirësimin e të drejtave të njeriut dhe sundimit të ligjit. Udhëheqësit e bllokut e bën gjithashtu të qartë se një mjedis I stabilizuar dhe I sigurt për vendet anëtare, Kipron dhe Greqinë, është kush pararendës për forcimin e marrëdhënieve BE-Ankara. Takimi u zhvillua disa javë pasi presidenti turk Erdogan ndërmori hapa për të zbutur marrëdhëniet e acaruara me Bashkimin Evropian dhe pasi udhëheqësit e BE-s ranë dakord të rrisin shkëmbimet tregtare dhe bashkëpunimin me Turqinë për imigracionin. Bashkimi Evropian ra dakord t'i ofrojë Turqisë pista të reja bashkëpunimi me gjithë shqetësimet për hapa prapa në fushën e të drejtave të njeriut. Turqia është zyrtarisht kandidate për anëtarësim në Bashkimin Evropian, por procesi ka mbetur në vend numëro. Përpjekjet e presidentit Erdogan për të zbutur shkëmbimet me bllokun evropian pasuan tensionet vjet lidhur me vendimin e Ankaras për të mos reaguar më për ndalimin e valës e imigrantëve drejt Greqisë, si dhe pas vendimit për të dërguar anije kërkimore turke në hapësirën detare që Greqia dhe Kipria thonë se janë pjesë e ujrave të tyre territoriale. Ndërkaq një gjykatë turke dha sot vendimin në procesin gjyqësor lidhur me grushtin e dështuar të shtetit të vitit 2016. Dhjetrave, ndërta ish pjesëtar të forcave të armatosura turke, u dënuan me burgim të përjetshëm lidhur me rolin në grushtin e shtetit kundër qeverisë së presidentit Erdogan. 497 pandehur ishin nën akuza që nga viti 2017 për përpjekje për të marrë nën kontroll komandën ushtarake në 2016-ën, dhe pasi detyruan një spikere televizive të lezonte në transmitim një deklaratë të organizatorëve të puçit. Gjyqi masiv është njëra nga përpjekjet që kanë ndërmarrë autoritetet turke për të goditur klerikun me banim në Shtetet e Bashkuara Fethullah Gülen, të cilin Ankaraja akuzon si orkestrues të grushtit të shtetit. Zoti Gülen I ka hedhur poshtë akuzat.